ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد الله عز وجل مصبار فرمدرويم فولدن دين وتن بريتي كركويم صلوات دا سلامت يتشويم محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي شغبتي dhe gjithë muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri ditën e kiametit. Do të vazhdojmë inshallah me dersat tona që e kena në lëmin e fikut, në lëmin e jurisprudencës islame. Herën e kaluame kena fol për abdesin, për morën e abdesit, për vajibatet, obligimet e abdesit dhe sunetet e abdesit. Tash sonte me emrin e Allahut Azza wa Xal do të folim për dy kapituj tjerë të këtij libri që e kena nis shpjegimin e tij. Dhe të folim për kapitullin e mestit mbi këpucët dhe kapitullin e sendeve që ka e prishin abdesit. Mas pari dhe të folim për kapitullin e parë për sante, që është kapitulli i mesteve mbi këpucët. Fjalla mest dhe me thonë fërkim me dorë të lagët. Ne kena përmend më herët kër kena folë të mesti kër i jipet kokës, e kena përmend që me dorë të lagët i mshohët kokës. Gjithashtu, njëta mënirë bëhet kur i japmi mest këpucëve apo çarapëve. Do me thonë lejohet fetarisht që ne të japmi mest këpucëve pasi që transmetohet nga Xheriri radiallahu anhu thotë e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ju ka dhënë mest këpucëve të veta. Edhe hadithi është në Sahihun e Buhariut dhe Muslimit thotë raitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bale thumma tawadda wa masaha la khufay. Thot e kam po për nga mirin së rënsëllim që ka shku e ka kri nevojen dhe pastaj ka ardhë dhe ka marrë abdes dhe kur ka ardhë puna mi lakom, nuk i ka lakom për ju ka dhënë mest këpucëve. Dhe me thonë me dërt lakt e ka fërku pjesën e sipërme të këpucës. Pjesën e sipërme të këpucës. Hadithi është në Sahihun e Buhariut dhe Sahihun e Muslimit. Gjithashtu lejohet me ju dhënë mest sikur që thot edhe ki dietari, mi u dhonë mest edhe qarapëve. Qarapëve, qëto qarapë të rëndonë që ka i veshin njerëzit, lejohet që mi u dhonë mest, sikur që ju lejohet mi u dhonë mest këpucëve. Transmetohet nga Mugira i Bënshuabe radiallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, meseha alel gjeura bejni vënë alejnë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju ka dhonë mest, dhe më thonë pjesën e sipërme të kamës, me dorë të lagët qarapëve të tij dhe nallëve të tij, sandallëve të tij. Këtë hadithin e transmeton Imam Tirmidhiu dhe ka thonë hadithi është i mirë, është hasen sahih. Është i vërtetë, domethënë, edhe transmeton Imam Ahmedi rahimahullah, cili është njëri i njëjtë prej katër imamëve më të mëdhej, thotë për mestin përmbi qarap transmetohen që e kanë praktikuar këtë vepër 7 apo 8 prej sahabeve. Dhe me thonë edhe vepra e sahabeve që a transmitohet ato nuk e kanë bo prej kjefit vetë apo prej mendjes vetë, se kjo nuk është dhe një pun që mund bëhot me mend. Kjo e pun që e kanë bo për nga mirin sallallahu alaihi wasallam duke e bo dhe e kanë bo dhe me thonë nga 7 sahabe, transmitohet që ato i kanë dhonë mest qarapëve. Edhe Aliu radiallahu anhu ka thonë dhonja mest e qarapëve është në pjesën e sipërme të komës. Se kështu na kam thënë ka thon pejgamberi sa më se thot kish kon me ment do i kishim dhon mest, do i kishim fshin apo do i kishim lë çarapët përfundi sa i përfundi më shumë njëri shkel edhe ndoshta i përlin. Ja, mirpo çashtu është suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që më i dhon mest në pjesën e sipërme të komës. Pastaj ki dietari thot që është kusht që qarapi mës me kon i të i dukshëm, por me kon që e mbulon kamën. Dhe me thonë, mës me kon i të i dukshëm që duket kama. Këtu më ish me thonë që ndalohet për gratë që ka i kanë do qarapa që janë shumë të holë, që ka janë të i dukshëm që e duket kama, me që ato nuk lejohet me u dhonë mest. Mirë po qarapëve tjerë, që ka janë pak ma trash, edhe e mbulojnë kamën, edhe nuk duket në gjyra e kamës, atyre qarapëve
lejohet që me ju dhon mest. Dhe thot, pastaj është kusht që para se me mor mest përmbi qaropët, apo përmbi kundrat, ti me paspos abdes, apo me paskon, dhe me thon, i pastër. Me pas mor gusëm, me paskon i lom. Pse? Se pejgamberi sallallahu alejhi sallam e ka bën një gjë të tillë. Transmetohet nga një sahabi, nga një shok i pejgamberit sallallahu alejhi sallam, thot, na ka thon pejgamberi sallallahu alejhi sallam, që thot, emera na rasulullahi sallallahu alejhi sallam, idha kunna musafirine, ella nenzia khifafena thalatha ijam, wa lejalijehin, illa min gjenabe, lakin min gajt vë beul vë nëm. Pas taj, thot, ki sahabi ju thot, na ka leju, apo na ka urdhnu pejgamberi sallallahu alejhi sallam, që kur t'jena udhëtor, 3 ditë dhe 3 net, mos i nxjerrmi çaropët ton për t'ju jopmi mest atine. Përveç, ka thonë, nëse bëhet gjunub dënjoni prej neve, nëse ejakulon, apo nëse, dhe me thonë, e sheh spermën në teshat e ti, edhe vetëm këtë rast, ka thonë, na ka urdhnu që t'i hjekim çaropët dhe t'lomi komplet, edhe t'i lojmë edhe kompë. Mirë po thot, kur kena kry nevojën, thot, apo do me thonë kur kena flejt, apo kur kena bo nevojnë e vogël, thot nuk na ka urdhnu pejgamberi sallallahu alejhi sallam që t'i hjekim çaropët. Do me thonë, është kusht që me paskon ma herët, do me thonë i pastër, që kur t'prishet do me thonë, mu prish edhe mesti. Gjithashtu, për atë njëri që është vendali, edhe për atë që është udhëtor ko tjera tretmone. Për atë që është vendali, ati i lejohet që mestet t'i boje, apo qaropët, duke ju dhonë mest gjatë tër kohës, lejohet që t'i boje një ditë dhe një natë. A për atë njëri që është udhëtor, për ato lejohet që t'ju jope mest, qaropëve të vetë, apo këpucëve të veta, 3 ditë dhe 3 natë, që transmetohet nga Aliu radhiyallahu anhu, i cili ka thonë, gjallë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lil mukimi jomen o lejle, o lil musafiri thelathete e jam, o lejali e hun. Ka thonë Aliu radhiyallahu anhu, ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja ka leju, që ai qëllë është vendali, qëllë është vendas, t'ju jope mest, këpuzve dhe qaropve, një ditë dhe një natë. Do me thonë 24 orë, ka thonë dhe parat që është udhëtor, të jope 3 ditë dhe 3 natë. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi rahimahullah. Pastaj, kur fillon më llogarit koha e dhonjes mes qaropëve apo këpuzve, fillon më llogarit koha e dhonjes mes prej ati momenti që maspërin e mormi abdes edhe i lojmë komët komplet, pastaj i veshmi qaropët edhe i veshmi këpuzët. Dhe kur ta prishim abdesin, abdesin e parë çka e marrim dhe i japim mest për çka kësaj kohe llogaritet, do të thonë dhonja mest. Pastaj namazet tjera çka vijnë pastaj, ju jep mest deri në 24 orë kur të vijë koha e çka kësaj që ti spori herë ke marr abdes dhe ju ke dhon mest këpucëve tua. Do të thonë prej atij momenti kur spori herë ju jep mest këpucëve, se thamë është kusht që përpara mi paspos, do të thonë çaropta apo këpucë të veshta duke qenë i pastër, duke pas abdes, e shti herën e parë, do me thonë, që pasi që i ke vesh, qaropët edhe këpuc, e ke prish abdesin, do me thonë, shti herën e parë, për do me ju dhonë mest, peq ati logaritet, do me thonë meste, peq ati logaritet meste, e ta qëtë deri 24 orë, pra që është vendali, pra që ka është musafir, do me thonë logaritet, do me thonë 3 ditë. Dhe prishet, dhe me thonë mesti në këpuc dhe në qarop me dy gjoja, e para kur t'i kaloj e afati. Dhe me thonë, për atë qka është vendali, nëse i kalon 24 orë, prej ati momenti që ai ju ka thonë spori herë mest këpucve, si t'i kalon 24 orë, ai duhet që pa tjetër t'i nxjere këpuc dhe qarop dhe t'i loj e kom të navdesin që ashtu e morë. Nuk i lejo që ai t'a shtinjë ma shumë. Dhe me thonë, i prishet mesti. Gjithashtu edhe nëse i nxjerr çaropët apo i nxjerr këpucët. Do të thonë nëse i nxjerr çaropët apo këpucët, i prishet atina mesti nëse mes ditës, do të thonë çasoj ditë që ai ka bërë hesap që t'ju jope mes, nëse në mes ditës i nxjerr çaropët dhe i nxjerr këpucët,
Ati ju ka prish mesti edhe ai mo duhet me mor abdes të ri, mi lo kompt, pastaj mi vesh mestet edhe abdesin ardhshëm me mor abdest. Edhe mi u dhon mest, du të thom, mi u dhon mest këpuzve apo qaropve. Pastaj ai i cili është misafir dhe bomakije o kom misafir dhe i ka vesh qaropet dhe ju ka dhon mest, edhe ai ka 3 ditë lejushme. Nëse para 3 ditëve mrin të shpija, ai du të logaritje vetën si vendali. Dhe me thonë nëse i ka bohe ma shumë se 24 orë që i ka kalu, dhe me thonë aja fati që aju ka dhonë mest, aj duhet që t'i nxire qaropët e vetë, edhe duhet t'i loje komët dhe t'ja anisje pejnës filimi. A nëse i ka ma pak se 24 orë, aj duhet të prejse dheri sot i mushe 24 orë, nëse dënë normal, duhet të prejse dheri sot i mushe 24 orë, për e t'ja me momenti që ka nisë t'i jope mest, kur t'i bo 24 orë, aj mo nuk logaritet uthtarë, që mi u dhonë 3 ditë 3 natë. Mirë po logaritet vendalije dhe vesh një ditën e një natë, ju jep mest, ma shumë ju sa e logaritet vendali, pasi që kam rritë e shpija vetë. Dhe, në me thonë ati i prishet mesti nëse vazhdojnë ma shumë të jopë mest. Pastaj, është kusht që me ju dhonë mest, dhe me thonë qaropa apo këpuce, që me konë i pastër, këtë e transmiton Mugira radhiyallahu anhu, thotë, kuntu me Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sefer, thotë, kam qonë, kam konë me pengamerin sallallahu alaihi wasallam në një udhtim, thot fehuajtu lenzi akhufehi, thot unë thot u desha që t'ja hjek këpucët e pengamerit sallallahu alaihi wasallam që t'mora abdes, pastaj pengamerit sallallahu alaihi wasallam tham ka thonë da huma fe inni edhkaltu huma tahirateini fe meseha alehi ma tha pengamerit sallallahu alaihi wasallam i ka thonë leni se une jam kon i pastër kër i kam vesh këto dhe pastaj ju ka thonë mes dhe me thonë në kon i pastër dhe me thonë maherët ka i kapos abdes që dhe o konë, dhe me thonë, i pastër nga gjënubllëku, nga papastërtia. Dhe ju ka thonë mest, këtë hadithin e transmiton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Dhe me thonë, ajo argumentimi është që i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, fe inni edhkaltu huma tahiratain. I ka thonë, une kër i kam vesh, jam konë i pastër. Dhe me thonë, nga kjo e nxjerrin dietarë, dhe thonë se duhet me konë maspari i pastër, dhe me thonë, nga gjënubllëki dhe me konë maherët, me abdes që kur të more, dhe me thonë abdesin e ardhshëm, t'ju jope mest. Gjithashtu, nga kjo të puna e mestit, hin edhe mesti për mbi fosh, apo mesti për mbi zavoj, apo gips, dikush nëse e thënë krohin, apo komën, edhe atë vendin e lidh e mështil me zavoj, apo me naj orne, apo me naj gips, edhe aj nëse e lonë atë pjesë e dëmton, atëherës i lejohët njërit që qësoj pjesë e veç, t'i jope mest. Dhe me thonë, sikur që transmitohet për një njeri i cili janë konë sahabët me një uthtim. Edhaj e ka vrokro kryen e ti me një guri, e ka qo kryen dhe e ka mështjel me një orne. Dhe i ka vetë disa për njerëz dhe i kanë thonë që atë bëjt punë, ka thonë se, ka thonë janë bo gjunup, janë bo palau, ka thonë që atë bëjt punë, a duhet me hje këtë farë ornen dhe me lo kryen, apo veç mi dhonë mest. Disa njerëz i kanë thonë ti duhesh pa tjetër me lo kryen, edhe pse e ki e kryen e vrome, e ki e kryen e qome. Edhe njëri kanë dëgju këto dhe e ka lo kryen edhe pastaj kër i ka hi ujë në varë, ka dek. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka qërtu ato pse i kanë dhonë, do me thonë, fetfo, pa dituri dhe i ka thonë, me të vërtet ati i ka mjaftu, kanë i e këfihi, en jetë e jemem o jahmer. Pastaj, ka thonë për nga mirë, me të vërtet ati i ka mjaftu që aj që atë pjesën që e ka pos të lift veç të imshoje mest e pjesën tjetër të trupit të aloje. Në me thonë që kjo është hadithi apo argumenti që argumentohemi kërë thojmi që ato pjesët që a i vrojmë dhe i kemë të lifta me orne apo me zavoj apo me fosh duhet vetëm i u dhonë mest. Edhe këtu për shembull hin ato pjesë të abdesit, po gjithashtu edhe gjatë guslit, nëse ka nevojë për shembull njëri që më ulo, do të thonë këtë pjesë të trupit i lëm, pezojmë nëse krohin e kothim, veç atë pjesë nuk e lën. I lën pjesën tjetër të trupit, çat pjesë nuk e lën dhe në fund veç me dorë të lakt i mshon mest. Do të thonë e fërkon çat vend, edhe nuk e lën atë vendin derisa ti shëndoshet. Do të thonë nga kjo e nxjerrim që lejohet më dhon mest foshave. Ku do kofshin në trup. Pastaj, kërë punat e foshat,
nuk lejohet që pezojmë, dikush e ka thije komën, apo i ka thije gishtat e komës, edhaj me mështjel komën me gips deri në gojnë. Se ai duhet me mështjel komën me gips, apo me arne, apo me fash, sa ka nevoj. Nëse ka nevoj, veç për gishtat qa që mështjel, edhe veç qasoj pjesë i jep mest. Jo kësoj pjesës terma. Në me thonë, qato ma tepër nuk ka nevoj edhe nuk ban, që me dhonë mest. Vetë qatë sa ka nevoj, qatë pjesë e mështjel, dhe qasoj pjesë e jetë mest. Ma shumë nuk ka nevoj. Pastaj, djetari thotë, në ketë hukëm, në ketë dispozit fes, burat edhe gratë janë të njëjta. Në me thonë, nuk kanë dalim, me thonë, grave si ju lejot, apo burave ju lejot, në me thonë, gratë edhe burat janë të njëjtë. Në të puna e mesit me dhonë qarabve dhe kundrave këpudzve mest, gratë dhe burrat jenë të njëjtë në këta aspektet. Sikur që janë të njëjtë edhe në dispozita tjera të fesë. Pastaj, vazhdojna me kapitullin e ditë për sante, që çka e prish abdesin. Dhe në vazhdim dhe t'i cekim disa sende çka e prishin abdesin. E para prej sendeve çka e prishin abdesin, është sikur që ka thonë ki dietari, ka thonë gjithë shka që ka del nga dy vrimat, dhe me thonë nga anusi dhe nga organi gjenitali njeriut, e prish abdesin nga nevoja e modhe, apo nevoja e vogël, apo nga gazrat. Duke argumentu me fjallën Allah të azze o gjithë që ka thonë, e u gja e hadum min kumin el gait, Allah ka thonë, dhe me thonë nuk ka abdes, ai i cili ka konë dhe ka kry nevojen, në WC apo në vende ku kryhet nevoja. Pastaj, sendi i dytë që ka e prish abdesin, është humbja e vedijes, apo mëzvedija. Kjo është me dy sende, apo me dy aspekte. Aspekti i parë është humbja e vedijes me gjumë. Në me thonë, gjumi i thellë e prish abdesin, sikur që transmitohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë femen na me felje të vada, kush flen, let more abdes. Dhe me thonë, kush flen, e hum vedijen edhe nuk e di veten. Edhe kanë thonë, dietart, është për qëllim se njeri kur flen, e hum vedijen edhe nuk e di, bova ki shën gazra, edhe aj, kjo është, dhe me thonë, alameta, po është shenjë, që aj, dhe me thonë, si tjetë në gjumë, nuk e di vetin edhe po vakilë shonë gozra edhe e prish abdesin. Këto të puna e gjumit është një përjashtim të gjumi kur bëhet duke qenë ullur. Dhe me thonë, këto është një përjashtim se transmitohën nga Enesi, radiallahu anhu, i cili e konë shoki për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe shërbetori për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thotë, me të vërtetë të shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e pritshin namazin e yatsis prej mas namazit akshamit, nuk shkojshin në shtëpi për rishin xhami, edhe duke qenë ulur, kajher i mirë të kotja, edhe i mirë ke gjumi, thot. Edhe thot, kur vike namazi yatsis, thot, u ngritshin dhe u falshin edhe nuk mirëshin abdes. Do me thonë që kjo është argumenti se nëse flen ulur, apo nëse kotët njëri ulur, nuk i prishet abdesi. Sa ai sa është, duke u kotë është në vetdije, edhe nëse një send ma i vogël i ndodhen, apo dikush e thirë, a i përgjigjet. Dhe me thonë, është në vetdije edhe e kontrolon vetin nëse i dolin gazra, e din vetin që e ka prish abdesin apo jo. Dhe me thonë, a i është në vetdije, vetëm se nga lodhja apo nga nishka, dhe me thonë, mujtët që e të me morë kote. Këtë hadith e transmiton i më muslimi, që dhe me thonë që hadithi është sahih. Dhe kjo është përjashtim nga jo regula që dhe me thonë, gjumi e prish abdesin. Do me thonë, kur thena gjumi e prish abdesin, e kena për qëllim gjumi i fejl, edhe gjumi i rond, apo njeri kur është i shtrim edhe flen. Ai kur është i shtrim edhe flen, atëherës nuk e ka vetin në kontrol, edhe do me thonë, është shumë e arsyshme që ai mujtët me ju prish abdesin. Gjoja e dytë, me të cilën humbet vedija dhe me këto prishet abdesin, ka thonë ki dietari është humbja e vedijes me qmenduri, apo humbja vedijes kër i bje njërit fikt, dhe humbja vedijes me dehje, me alkohol apo me diçka tjetër, qa dehje njërës. Në më thonë, këto momente, njëri e humbë vedijen edhe nuk e di vetën edhe, o shumë ofër mendet që njëri me e prish abdesin edhe mës me vërrejtën vetën e vetë. Për qatë, kër të vijen vete, pasi që dikur që i ka rodë në fikt, dhe kër të vijen vete, tani do mu falë, a i duhet me borë pa tjetër abdes. Edhe dikur që a okon i devën,
për alkoholit apo për diçka tjetër, kur të vjen vetë ai duhet me marr abdes dhe më fal, nuk lejo drejt me himë fal. Sa ajo ka një dehun edhe shumë afër mendes se ai mund të kishë lugazër apo diçka tjetër, nga dy vrimat, sikur që ka thonë dietart edhe ta kish prish abdesin. Edhe na kur thamë te ai çka është nxum, njeri kur është nxum kur ta thirrish, më shpejt zgjohet se sa i çash i dehun. Do me thonë, nëse gjumi ta prish ka abdesin, atër dehja, alo ma shumë për ta prish ka se a i gjumi ta i ma shpet zgjohet, ki që ashtë i dehun, ki bëva ki je maron dhe komu zgjuh, ki alo ma dyshimi madhësht që e ka prish abdesin. Pastaj presendeve tjera që e prishin abdesin, është me dal pre feje. Do me thonë, a njëri që e komu musliman dhe ka dal pre feje, ka bo rritë, do me thonë, e ka thonë në fjallë, që është fjala e kufrit dhe apo e ka vepru në vepër, vepër të kufrit edhe ka dalë prej feje, a i njëri dhe me thonë një kanë prish veprat e bo prej musliman e bo qafir, edhe Allahu ka thonë lejnë e shrakte lejah betan në ameluk, ka thonë nëse ti ban shirk o Muhammed s.a.s. kjo vlejnë edhe për kret njërzit tjerë tani do të prishen veprat, edhe abdesi pa dyshim është vepër, sikur që është namazi vepër edhe abdesi është vepër, edhe me këtë fjalë kanë thënë dietar të prishet abdesi, domethënë. Pasi që ka thonë Allahu prishet veprat tuaja, domethënë me këtë fjalë prishet abdesi, edhe atëherë ai që do me hi në Islam prap, shem i bie pishmon pra çka ka thonë, baba ki se ka ditë, i bie pishmon edhe e thot shahadetin, hin në Islam, ai duhet që të morë abdes apo duhet që të lahet dhe të falet, nëse o puna për më fal. Pastaj prej gjonave tjera që ka e prishin abdesin është hangja e mishit deves. Duhet me e cek se në këtë mesele ka e do me thonë dy mendime. Disa djetarë e konsiderojnë hangjen e mishit deves, e konsiderojnë që ta prish abdesin, ka një mendim tjetër, disa djetarë që nuk e konsiderojnë që ta prish abdesin. Ato thujnë nuk e prish abdesin, i kanë edhe ato argumentet e veta. Une për veti mendoj dhe i takoj mendimit atyre djetarëve që thujnë që hangja e mishit deves e prish abdesin, duke u bazun hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili e ka vetë njëri prej sahabeve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë ene tawadda min luhumil ghanam, ka thonë ja rasulullah, atë morim abdes kur të hom mish prej dhënve, ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse don merr abdes, nëse s'don jo, do të thonë s'është patjetër. Pastaj ka vetë ka thonë ene tawadda min luhumil ibil, ka thonë atë morim abdes kur të hom mish devje, ka thonë po merë abdes nga mishi i deveve, nga hangra e mishi i deveve, këtë hadith e transmiton Imam Muslimi. Dhe me thonë, edhe mendoj që është mendimi ma i sakt, edhe ma i vërtet, që nëse ha mishi deve, prishet abdesi. Me gjithë se është edhe një mendim që i thonë, nuk prishet, Allahu alem. Pastaj, për atë njëri që dyshon, a ko abdes, a s'ko abdes. Dhe me thonë, nëse është i bindën që ko abdes, a i nuk duhet që shkohet mora abdes për zdyti, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nëse dikuj i përzihet barki dhe i duket se është duke u prish abdesin, apo i duket se e ka prish abdesin, ai nuk duhet me dal pe xhamie derisa të ndëgjoje erë apo të ndëgjoje zonë. Do të thonë i duket vetja se është duke nxjerr gazna aty, nuk i prishet abdesi derisa nuk ndëgjon zonë apo erë të keqe. Do të thonë ai është me abdes deri sa është i bindën se ka abdes. Se kanë thonë djetarët, nuk largohet bindja me dyshim, vetëm se ta vjen shajtoni në dyshim që dhe me thotë s'ki abdes, nuk dhe me thonë që njëri s'ka abdes. Pa i ka abdes deri sa në mdojon erë apo zonë prej gozrave, dhe me thonë që të sejnë dhe janë që ka e prishin abdesin. Dhe përveç këtine, janë edhe disa sejnë dhe që ku dëvim të kapitullin menstruacioneve të cekin, për shembull te grot kur janë domethën i vjen jashtë menstruacioneve, domethën gjatë ditëve kur është e pastër, i vjen i thojnë arabisht istihada, domethën ose prej lodhjes ose prej ndaj dhimbtes barkit, domethën mujtet me pas gjakderdhje te grot, ajo domethën e prish veç abdesin e nuk e prish domethën pastërtinë. Ajo është e pastër fillimisht, mirë po abdes dhëtë me morë për gjdo namaz, pasi që do me thonë ajo del nga do me thonë organi gjenital, logaritët sikur me pas dal urina, edhe që ajo e prish
Abdesin pasi që ka argumente që një grua ka vetë për nga mirin sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë inni ustahad fela athur, ka thonë ka i herë jashtë menstruacioneve, të me thonë kam gjakderë dhe gjakit, ka thonë një kohë gjatë, ka thonë nuk pastrona, ka thonë për nga mirin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ajo nuk është menstruacion, nuk është hajt, po ka thonë është istihada i thojnë, ka thonë për çdo namaz, merr abdesi, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe përveç shtimeve sendeve, Allahu alem mendoj se tjera sende nuk e prishin abdesin, pasi që nuk ka argumente që e prishin abdesin. Janë disa fjalë disa dietarëve që aty këtu, do të thonë, i kanë marrë dhe i kanë krahasuar me çto argumente çai cekëm ti veprimve të tjera që e prishin abdesin, mirë po Allahu alem, veç që këto sende janë çka e prishin abdesin. Sende tjera nuk e prishin abdesin, sikur që është e shpërndarë me të ne, për shembull me të rreth gjak dikund, apo me të rreth kelp, ato janë, do me thonë, disa fjallë, disa djetarëve që nuk ka argument qartë para të punë që e prishin abdesin. Do me thonë, abdesin e prishin veç të sende që i cekëm, dhe Allah e din mas miri. Për fund e lusë Allah në zavajgjel, që Allah në zavajgjel në ashtu e diturin e dobishme dhe në mëncu e të veprojme atë dituri, كل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين ان شاء الله واجدم يا من تيتر مكافيت التير الله الله الله